Ndërkohë sot kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste zoti Agron Duka prezantoi programin qeverisës për bujqësinë 2021-2025. Ju thoni brenda 4 viteve do të dyfishoni buxhetin për bujqësinë nga 11 miliardë në 22 miliardë. Ky është një premtim që vjen nga partia juaj apo është një premtim i opozitës së bashkuar? E para, unë jam studiues, jam aktivist publik, e mbështes rotacionin, e mbështes Partinë Agrare Ambientaliste. Por nuk kam angazhime aktuale partijake. Okay. Duhet qaroj këtë status që të jemi të qartë dhe duhet ftoj shumë të tepër individ që kanë ndjesi pozitive për vendin e tyre, të bashkojnë ndryshimin të rotacionit, të bashkojnë ekonomisë së gjelbërt, të gjenë gjitha hapësirat tek partitë që ata preferojnë, por pesimizmi dhe mosqëndrimi në votime apo hezitimi për të qenë aktiv është një dëm i madh që i bëhet edhe ekonomisë dhe demokracisë. Lidhur me bujqësinë, konferenca për shtyp dije e kryeministrit me ministrin dhe zonjën e agjensisë të mbështetjes zonave rurale ishte shumë demagogjike sepse un po jap tre shifra të shpejta. E para, gjatë kohës së qeverisjes së rilindjes, mbështetja për bujqësinë ka zbritur, nuk është rritur. E dyta, sot bujqësia edhe pse prodhon 20% të GDP-së dhe jetojnë 45% të banorëve, ka vetëm 2% të GDP-së mbështetje financiare, nësa në raport me buxhetin ai ishte në nivelin e 2003-2004, ku bujqësia me vetëm 57% ndaka nga 100 lekë që shpenzon buxheti i shtetit. Dyfishimi, ne kemi sqaruar shumë qartë dhe kjo është edhe kontributi shkencor për atë program, është do të jetë gradual, do të mbështetet 40% nga rritja nga burimet e brëshme dhe 60% nga thithja më mirë e projekte të BE-s. BE-ja arxhon 76%, 67% dhe 75% për zhvillimin e qëndrueshëm rural, për kohezionin ku janë zonat më të varfra dhe për ekonominë e gjelbërt. Ky raport i këtyre fondeve duhet përdoret nga qeveria. Nuk mund të merren paratë e BE-s, të rriten paratë e BE-s dhe të shkurtojnë paratë e qeverisë për bujqësinë. Kjo i bie që qeveria punon për oligarkinë dhe jo për bujqësinë.